Lajmi hidhur, u vra në prag të shtëpisë së tij në Londër, natën e Krishtlindjeve, Flamur Beqiri është vëllai i modeles shqiptare. Flamur Beqiri, nga Ferizaj, është shqiptari që u qëllua me armë zjarri në Battersea në Angli. Beqiri ishte producent dhe njihej me emrin artistik Alex. Ai është po ashtu vëllai i modeles me origjinë shqiptare Mise Beqiri, 36 vjeçari, raportohet se u vra në prag të shtëpisë së tij natën e Krishtlindjeve. Fqinjët raportuan se dëgjuan zhurmë armësh të ndjekura nga një grua që bërtiste për ndihmë.